Sim. Nada é claro, eu estou apenas a ver, afinal, quando se com unhas, digam vocês. Portanto, há aí segura no Cardinal Tenecado, que é escrito. Nota e kadrit është me periudhë. Në vendet që s'ka, do më thonë natë, për qatë dispozita fetarë është, që ata natën me marë prej vendit që i kanë mësa afërmi ku ka natë. Po themi kushtimisht, ka pjesa e Norvegjisë, disa pjesë, shembo nuk kanë natë. Ka 5-6, mu i s'ka natë heqë. Ama shembo kur të kthesh, shembo ka Suedia me një pjesë, ka natë atë, ka ditë. Çka thena, nata juve bëhet që atër kur është nata e Suedis, filan qytetit, ma afer që e kanë, edhe ato natën e kanë për shembol, kur e kanë këto, shembol ato e kanë pin 9, deri i kanë 2-3, se dhe ata s'kanë natë ma shumë. Ama prapë se prapë e kanë një farë natë, thena nata juve është, si kurse që e kanë Suedes, pin 9, deri në 3. Ose ju thena që është përgjigja ma e letë, një mujë Ramazan, fise bilila hajde një shkop. Pa. E për kështë shak Ramazonin, musliman përgjithsi duhet mi këshilu që me marë pushim. Evropian s'kanë rahmet ndaj punëtorit edhe nësë është Ramazan, zakonisht. Edhe është vështirë që është vështirë që ata dhe nëzëm me Ramazan di mu kënosh në vendet e atinve. Edhe unë e pa e përmenjë dhe një sentë se Evropiant rogë nuk marrin ma shumë se ne. Ato marrin rogë sa na. Pse? Se nëse na e kemi rogën shembo 300 euro, a e ka 1200. Me një arsye, pse e punon sa 4 punëtorë që punojnë këto. Një punon sa 4 këto. E merë rogën sa 4 veta. Se s'ka kur një farë pauze, kur një farë rahmeti nuk ka i punëdhonë se ndaj ati. Edhe plus me Ramazan, plus këtë intensivitet në punë, normal që na do më thonë imi befasu, si do mos 2-3 vjetë të fundit, njerëzit me pyqen që s'ka egzistu në shekullin e muslimanve, në historinë e muslimanve, me thonën, a banë me mos me agjeru se e kam punën e ratë. Ku ka kështo të muslimani? Mos mo e Ramazan se e ka punën e ratë. Këtë me kurgjosën e arsjetan. Për këtë shak duhet këtëve dhe më thonë me ju thonë dhe mi këshilu që Ramazonin me bo pushim, me ardhë vendet e vetën, vendlindet e veta, ku ka derëci, ku ka nasijate, ku ka mezhlise të hajrit. Edhe na për këtë shak kemi një problem, kemi një brestri të muslimanve të Evropës, që fatkesisht se ne para mendojnë ato me mojtë Ramazan, pëse se din lezetin dhe knatësin e Ramazanet. Nuk e dine. Ajë se din qka është iftar, se din qka është syfir, se din qka është taravi, se din qka është mezhdiset Ramazanet, derëset e Ramazanet. Nuk e dine, së mundit me para mendu me mojtë Ramazan. Për këshak në mundon të na, e mbojmë Ramazanet pa kur një farë dileme, pa kur një farë pyjtje, a na kemi një brestri që mas 10 vetëve i ka me thonën qka është Ramazani. A, qatë mujnë që rinë njerëzit pa bukë. Kështu kam be kuptu dikush. Kjo në nëshmi për Ramazani me kuptu se është një mujnë që du të menet pa bukë. Kjo është keç kuptim dhe thotë shtrembrim të kuptimit real të Ramazanit. Për kësha ka ato du të me pas kujdes që gjatë Ramazanit me abo, si me abo, me abo pushimi në vendindjet e veta. Apo edhe nëse janë atje, me kiluju kushte, me marë pushim.
Sikur që din me marë pushim për me shku në deti, për me ardh, për darth ma tena me argju ka 15 dit, 20 dit, me t'ja bëjnë qarën edhe për Ramazan ne gjojnë pushime. Hmm? Vole ben neve s'na pengon punën në Ramazan. Imi mësu. Jo, nuk shtu që nga pengon, nuk nga. Po dhe s'... O, bule, që kjo është ajo pointa, se na, do më dhonë, edhe kur punojmë, rrim, zakonisht. Se kemi naj punë që t'kina shumë punë. Kështu që do më dhonë, s'kemi ku me ditë qëfar punë. Unë e di njerëzit që si thuti kanë punu në pazar e dimera, e vere atë e ketë e kanë lonë punën dikur pazar e sen e shta shukamit së muje a i thotë kur dënë pazar ma kolla e ka përcej ditën ma letë më vjen Ramazani po vëzhë më fa shpër atë më aram se për sa kur ka zë kanë edhe familjes të imë në katër për parë edhe qasë shumë janë konë të kapë për Ramazani janë konë të kapë që me thonë bindin e ka pasën që me bova ki pahiri, nërë ato kanë kohë, para me që parë zeti, kanë kohë, kanë përnu dërdim të arije, kanë dozë, kanë kanë thua ato pavëzim që të ki, kanë dozë që i gjakë për gore ka qitë, se ka prishë, i ka thonë doktori ki, ka thonë jo, ka thonë se me prishë në ditë, ka thonë dërë të imamë, ka thonë, që është bindre ka pasë, nuk ke mujtë të vishti me prishë, që është të ka thonë? Ka kosi, kit mundi ka bo, ama me prishë, qatë pindje ka bo, mundi ku shu ka kona, da në pashko, ka do një disi ta prishë Ramazan, në kjedoj për mojnë, ka dhe mos s'ka pas shansë, ka kur me prishë Ramazan, një që, ka në rrë, shku kërë, s'ka në prishë Ramazan. Vëllon, mendoj se o gjallart e vjetër, fetfat në qështën e Ramazanit, i kam pas shumë ma precize se tonat të gjallarëve tri. E janë konë shumë ma të kujdeshëm me fetfat që i kam pas sidomos me Ramazanit. Edhe shkaku i qasaj, kur të mash bësh krahasimin e Ramazanlive më herët, kur janë konë o gjallartë më të vjetër, edhe shtash, kur jemi na o gjallartë më të ri, kime pase, a gjërusit janë konë më shumë konë atimve. Për dalim prej, a gjërusve shtash. Pse shtash, pak ka kush e punon tokë, pak ka kush kosit më me dorë, ka dalë dhe më dhënë loj teknologjie që do më thonë me hiq pa mundje e krymë punën. Për para kitë me dorë akonë edhe janë konë agjerushëm së fanë ama. Edhe së ka bu mu abet që me prishë agjerinë. Qa ku thamë, me prishë në mazonë në atëko, për ato konë me dorë për vinë. Qa është vinë e kam posë? Në përshonë ma së firë të flenë, përshonë. Ato ma së firë kanë dole, na, a do të kujtë punë. Që shtë e kam agjerinë? Ne mund të është e vërtet kjo si fakt, por unë mendoj se jo që gjallart si kanë kushtu rëndësi, se këshirën e dhe të thotë në përfetfat o gjallarve më të vjetër, në përfetfat o gjallarve më të vjetër, do më thonë elementi të këfirit është shumë ma prezent se sa në kohën e tashëm. Të të kanë bo të këfir me fetfat e veta për njerëzit që i lonë shtyllat e fejsë. Për kësha kur akon kërcnimi i ashë për prej o gjallarëve, edhe akon kujdesi më i madhë prej gjëmatlive. Do nëmë për para o gjallarët e kam bët të këfir. Personi cili ka bët qalë, ka bët shapkë. Dhe këto i kimi na fetfa,
kemi fetfan e hoxës të vrapqishës që në kone Osmanlive, në kone Ataturkit, që ti dinsëzit, kur ne e fëndi si dhe në kone shisa? Jo, jo, kema dhe këtë një vrapqishës. A, vendim. Jo, në kone Ataturkit, shkru në letër, shkru në Nisale, dhe e qënë në Stambol me tregu se Ataturki ka pru liqë edhe alo ligji ishtë deri sot alo është prezent fuqi ligji për nuk zbatot se gjdo kush prej turqelive du të mejtës me shapk edhe ki shkru në letër dhe thot vëndimi i shapk e skri është kufar është të shepu bil kufar e cilat në dzirë prej fejs domon, që tregon kujdesin o gjallarve ton pin Macedoni ka shkrujt, dhe më dhënë, letër në asihatin, në Turqie ka që. Ka të se qëfar o gjallarë, qëfar o lematë, më dhej, kemi pas është do shkrim në gjunë, në smalisht është, apo arabisht, që Allah në qalën e mundëson me gjejtë me përpunu si ten. Du të thamë se tekfiri ka qenë prezent o gjallarët më të vjetër, për këtë shak kam bët tekfiri ato ku shek në bulejsen. Kam bu të këfir personin i cidhe për njësot me qafirat. Kam bu të këfir personin që shkon me mësun shkollat e komunistave. Për qatë na kemi alo sot që ju gjek a e laf, alo pisklon që ju ka ju gjek për jo gjallarve matë vjetër, do që si do... Do dinsëza që thonë feja në kalon neve masë, se o gjallarët kam bu haram... e kam bo haram shkollën, ja kam bo haram me shku me mësu të komunistat sistemi larkë pamës janë konë edhe këtë fetfa e kam dhënë në përgjithsi pse se që ato njerëzit që kam mësu të komunistat sot i kemi armiq të istomit shqip falës a shqip falë edhe e shanë dinin për që ato e kam ditë se dhe bon qafira dhe janë bo qafira pëta saj që e shanë fejnë që e shanë dinin që e shanë sunetin e qafira. Qa kemi boti ati? E o gjallarët pleqe kanë ditë që si njerëzi, që si bërdoka ka me prodhua e shkollë e komunizmit. Edhe, me të vërtet të këshiri njerëzi të sot, shqip falës sa e luftën një stomit. Ma shumë sa ta që folin gjuhë tjera. Pse? Sepse i shoshrot, përzit me musliman, do të uk me likur kingjirin, edhe qka vetë sulmon një stomit. Vetë këshiri dopsi, edhe që ati do më thonën, me prejkë. Edhe, për që thamë o gjallartë, më të vjetër kanë qenë larkë pamas. Strategjini kanë pas ma fatë gjate në veprimtari. Edhe qka, edhe elementit të këfirit ka qenë prezent të ata. Do dhënë me drejtë, me hakë. Pse kanë ditë me qëfar njerëzi kanë punë. E kanë ditë se nëse lonë hapsir, ka me shaktu shumë pasoja negative. Normal, gjdo kohë i ka o gjallarët e vetë dhe fetfat e vetat përshtatshme, dhe o gjallarët e vjetër, fetfat që i ka nëmë për vaktin e vetë, janë kone 1.000.000% tamam dhe me vend, hiq, dhe në s'ka hamendja ati. Po ejnëta e qështë se namazit, alo nuk ka mujtë me shtjelu se pse, për shembo shumë ma transishëm me din popli agjerimin sësa namazin, nuk më ka ra bash do të këshiri nëse kanë do një sëqarim për do një hoxës më atë vjetër me ma ka dhu si meseri pëse ka me të kështo kurse shtashe në hamdëlla është bëhe kunder ta si bindje të njerëzit një e do të më të një hoxë që të janë gjithu a e kanë edhe ishë në vëtë të cërë kuna vetë këtë është shatët pesë Ama edhe për namazin adese, për ku që ka thaj Saban, ku që të regjim, ma e këni falim. Gjohë për gjdo dit e kisha,
përdishme faktikisht me vet. Allah e shpërblejë, Allah e dashtë mirë. Po të sërë dispozita fetare rrët kafetës, kapuqët, të muslimanët. Se me një kohë i kanë dhënë shumë rëndësishëm kapuqët, e sot me kina arë në shkallitës. Dispozita e... Pa. Dispozita e kapuqët arësë është mustehabë. Domthon mbulimi i kokës, mbulimi i kryes. Për këtë çak mënyra se si mbulohet krija është e lloj-llojshme. Shembull arabët mblen me shamia. Shembull afganistanës i kanë do ato kapelat e veta që mblojnë. Bosnakët e kanë për shembull tjetër, çeçenët e kanë tjetër. Shqiptarët në Maqedoni shembull e kanë tjetër, ato të Shqipnis kanë hiç. Dhe të na kam bedë më donë që ai kapuqi i tentenës të që me mbulu kryin të matë dhe është mustehab. Për nga mbeni të sëllëm se kam pa kryshtrut përvec se në një apo dy raste, njëra apo dyher ka bova ki që për nga mbeni të sëllëm të shofin kryshtrut. Për keqa këshpesher vim konflikt me do vlasni që i risin flok të i bëjnë të mdoja dhe kur ti thuash kështu pse të sunneti pejgamberit sa më thënë atë manekën do më bë. Jo sunnetin me praktiku. Se sunneti nëse ai ka pas mdoja, i ka mbrunuar me kapuç dhe me imamë. Edhe ti vnej kapuçin edhe imamën, edhe bani të mdoja sa dush. Sa pes kanë me ti pa kur kush ti kimi prej qelma sa ne, se dhuma kollaj. Po thamun sunnet është mustahab është që me mbulu kryt, po mos mbulimi i kryz nuk është haram. Nuk do me thonë se nëse skip nuk ka po qëkri, ke bo gjëna. Por së është njëra nga veprat e mira, nga sunetit të pejgamberit sa sallam, dhe ajtë si dhe e ban kapuqin me njet, pasimit të sunetit ka shpërblim të ka Allahu subhanu wa ta'ala. Ajtë që nuk e ban kapuqin, s'ka as gjëna e as se va. Për ngjasim me çifut ato është kur kapuçi vënot këtu në kopet kryes. Këto. Dhe kjo pjesa të lidh shprast. Te na populli nuk e mana kështu. Nuk e mana ashtu, por çka më ndodh? Kanë qef domthonë disa vende, ta përmendë se dëni çonin ajo. Ka disa vende që kur e majnë kapuçin kanë qef ka pak frizura me vuduk. Ka qef. Domthonë hem musliman, hem pak lepotana, më vesh. Nuk ka problem, nuk është. Do më thonë, inshallah, arinë që problemin e bajtjes së kapuqit, edhepse, do më thonë, bojnë lepotona pak ma shumë, ama së prishmo. Nuk ka ndalis, nuk është për ngjasim me jaudit. Me jaudit është me majtë atë kapuqin e vogël, që kaq, edhe në kopet krys, të na s'ka si kapuqin. Të na nuk ka si kapuqin. Edhe inshallah zvejnë kohë. Mirë që ti kanë dhëtë së pasopa se kishmeti vdesh dikush. Gjëfëndi lidhe me namazin e sabajt, muin Ramazan, trajeve tonës që bote dhe në për Turki, në për Sejnë, do gjallar qëllën këtë temë. Si për shembo? Dispozita që i fadit shumë ma herë. 20 minuta masë mësa. Unë e dhe thotë kam informata shumë
është sakta, se bërësi islame e Macedonisë se ka bërë korrigjimin e takvimit për këtë Ramazan. Ka formu komision, shkaku i vërejtjeve dhe propozimeve që ka ndodhë nga imamat e shkupit, do të thotë, elhamdullat do të thotë muftinia e shkupit, ka që kërkesë si të komisionit që e banë për pëllimin e takvimit, që në Ramazan të intervenot, edhe unë e sa jam informum, dhe thotë është intervenu në Ramazan, dhe ka korrigjime, dhe thotë, ja, zote vereqet. E kanë regullu. Por, po themi prapë se prapë, kjo qështje është qështje e cila mbetet në përgjësi të ati që i ka marë këtë përgjësi, basivi islame në trojt e tona. Se vetëm këtë formë ka mundësi me mbajt imunitetin e muslimanve, edhe me mbajt simbolikën e Ramazonit, simbolikën e sifirit dhe sabahën. Se për ndryshet dhe tëtë humë poenta e gjithë kësaj. Si do që është, neve në mbetet obligim dhe edukat islame që na me përcjell takvimet që i përcakten basit islame të këtive vendeve. Na muslimant e marmi dhe kimi takvimin e basit islame të Macedonisë, Kosovar të Kosovës, Shqipëris të Shqipëris, edhe se si dhe më thonë i përmbat asaj. Wallahu ala. Se datë, a ka mund si të ndale dhe ato bardak? Si? Masani, kako? Prej shenjave të notës së kadrit? Është i skuqërëm, të është? Po. Ka, dhe do, janë 5-6 shenja që të samë drejtë nuk janë të mu kujtu, i kumë përmendu në Ramazan, po nuk janë të mu kujtu, kështu e reshtazi mi përmend. Ose herët didhi kur del pa rejze, dhe nuk është i nxeta, është i kuq. Dhe disa shenja tjera, dhe do, janë që... Lakshtia është sikur ajo rosa që i themi na. Ka sikur me ra shije, ki po është ashtë kur qosh. Po, sikur qështu ka. Po, edhe njëra nga shenjat e kadrit është që Allah Azza wa Jalla va banë në nasip që besimtarët me pa në ndër. Për qatë në natën e 28 kër ka ndodhë nata e kadrit, ose sahabët e kanë pa në ndër. Dhe për këtë çak pejgamberi sa më thot jam te pa se shumica e keni pa kat natën e kadrit në natën 23. Edhe kalon çat natën e kadrit. Po në përgjithësi nata e kadrit do thot për çat shumë lemo kanë thonë më shumë do të natën e 27. Por jo vetëm natën e 27. Jo vetëm natën e 27. Po. Për këtë shak, si të him në Ramazan, 20 e fundit, të në duhet me i njallë këtë anet me i badat. Bile do më thonë, bile gjdo natë, më smelon, pa e falë ka një 2-3 reqatë më tëjpër, pa e bëndë një lutje më tëjpër, pa e dhëndë një sadaka më tëjpër, sëpse qaj e natë ka mundësi me ka. Për dhe nëse sështë, s'ki shka hupë, dhe që fitanë. Në natën e kadrit e kemi si pas Ramazonit që agjërem këto. Për këtë shkak, shembo që përmendet rasti i Ibni Abbas apo Ibni Omerit në sahihun Imam Muslimit që i ka nis Ramazonin në Damask dhe të thotë një ditë para Ramazonit që i ka nis muslimant në Medine edhe katallu bajromi Damaskit për bajromit të Medines pse këto kanë gjiku
Se ka një Ramazani, këto kanë gjikur se s'ka një Ramazani. Këto e kanë po honën maherët, këto e kanë po honën mavon. Se këshira hona, do të të shifët nëse se shep para akshomit, kotë se ki po hiq. Edhe nëse del mas akshomit, është hona e ditës tjetër, së është kjo hona e kësaj dite. E këtë qartë, ka regla se kur shifët hona dhe kur pranot. Kuj besu, po, dhe kuj duhet mi besu. Për këtë shakë, shumë është e mundshme me ndodhë që të Arabia me pas veç Ramazonin në me pas veç. Kur ka mujtë Siria me Medinën me pas veç edhe sahabët me pranu një gjotë tilë, pse na me Arabimës me pas ndryshe ndryshe? Kur i në alo ma lërkë se Siria. Kresi shtonë këto, në këto punë dhe tëtë ka hapsirë për me gabu, për këtë shakë si vjetë që dohë gjallarë qunë plunë, Allah jo zoftë. Edhe etiketu në gjallarë, dhe më thonë, me lojla etiketash, kur dul puna se Saudia kërkoj falje, tha kina gabur Amazonin. Dul se na e kina pas të aman. Kërkoj falje Saudia. Në komisioni veçan, dul tha, narodit o narod, në bani Allah se kina gabu. Ku me të lafi i keq? Ku me të nakuzat? Nuk ka nevoj. Na, po themi, parimish ka hapsirin këto qështje, që do më thonë me pas veç Saudia, veç me pas na. Oshtë e mund shmi kjo me ndodhë. Me mija argumente. Dhe oshtë e mund shmi që edhe na musliman që imi këto, me pas do më thonë dalime me zvete. Edhe në këtë mesi, edhe në brenda nëse jemi. Po e në tako është, po e në tako se qëfar qasë është ki me pas të ndaj këtive dalime dhe divergjensave që i kemi na me zvete. A kime bo fitne ma dalim, a s'kime bo fitne. E dyta, dhe thotë Ramazoni, Bajrami, janë për unifikimin dhe bashkimin e muslimanve. Edhe nëse i ki mendimin ma ndryshe, mundot tjetë ma i lokalizum, ma i përkufizum. Edhe pse, kur të mash të konsultohesh më ulemat bashkohor, shumica thajnë mojnë Ramazan, kur mojnë muslimant e juve ati Ramazan. Po të vendit, kur majnë kretë u mejti, që atë i majnë edhe ju Ramazan? A ma shtek gabim, a ma shtek kopi pas të e bëjnë takvimin, qajo pëta. Na kitimi të vedishëm. Edhe na me konë që vetëmi, do me thonën, Ramazonin në do të kisha pas qeve, do të kisha ndru, që me pas me Arabi, me Medine, me Meke. Sepse ja që atje kontrolen honën një aku. Edhe pse ka mundësi ato me gabum. Si kur ndodhe. Edhe ato janë njerës. Edhe aty, unë shpesh, me qëri me përmendit, ka kitë bësh me teknologji. Që rriman veca martë 220 vatë, i vjen 110, e ta qëtë një pika ati, dalashët i mendon se është honë në kipa. Po, se me rrimë kitë bësh me teknologji. Një sigurisë i prishet mrejna, asaj u sos më abeti, kitë ka prapa ti ka zonë gjonat. E ti mërë dispozit për këtë umetin, në biqat gabim. Po, qka është ashtë nëse ka gabu? Qa kene me bona? Edhe për këtë shak na, kur thena, edhe me vlazni, po edhe me o gjallar, kur folmi, me zvete, sërën këto mesit me konë matë nga dalësho, matë qetë, edhe më smugut. Edhe nëse ki mendim ndryshe, mundohë që mendimin me mbajt matë përkufizum, matë lokalizum. Kër i kundrështon të i ketë muslimant në të rast. Na erdhëm me një situatë para shkurt koheve, që u dashke nga për dera me shkryt nuk kam bajram. Të shkryt muslimant të dera mi thonë për hajrë, a dhe në të falë, unë e s'kam bajram. Shkryt e biri një letër. Apo di vlazë, një një ka bajram, tjetër e s'ka bajram. Ne i dim shpijat e gazibabës, serovës, qajirit. Dhe në 5 soba janë, 5 shpijat, 5 vlazëni. Në pi 5 sobave, di kanë bajram, 3 nuk kanë bajram. Si ndodhë që në Kosovë ishë bajramit, në thonë, një në vërëtën, në të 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 të. Jo, unë e së për të folin Kosovë, unë e më të të folin nga Zibov, një sobë ka bajram, që të rrë sobë s'ka bajram. Dë shpia më nësë, s'ka bajram. Jo, dë shpia, unë e më të folin me sobë, ashtë. Shpia hajt, shpia pak ma larg, unë me soba foli. Dy dir, kjo der dhe kjo der, kjo ka bajram, kjo s'ka bajram.
Kite kjo ki vllajtet do të më shkoni tek i dhënë sa i s'ka bëna. Ai nesër e ka. Për këtë shak Allah alam. Edhe 5 minuta e zonë, ja.